Nëse më ofrohet një rol nudo, shifra e vetme e parave që do ta arsyetonte dhe do ta mendoja mirë përgjigjen do të ishte sa? Po foli për vete, mas pari, para se më ardha atje do të me pas, ko gjë një farë trupi. Kemi të më thonë, do të me pagu operacionet. Një 100.000, më kishim shku që me pru trupin në ven. Se di... Po të bile mos më bohora. Jam kamuflu pak, rësë, po din, kështë jam më mënu pak më do, kështë bukur e sene, po... Besëm, vlaqka, se po folim. Shtrajt, shtrajt. Shtrajt. Shtrajt kish kështë. Po menaj, nuk e di, nuk e mi... Se di na kish kushtëzu parja. Se di, po... Është cytje shumë e madhe parja, mos të gënjejmë këtu që nuk e duam fare para. Qa s'bohet me shumë pare, bohet me ma shumë pare. Po. Ajo është e vërtet. Din, po do të me komene edhe arsyeshme edhe diçka që se di për çka ja kish drejtë. Kjo i bjen për shembull me thirr dikush veç me ta bërë një video nudo. Edhe nëse nuk është projekt filmik, ajo nuk ka pare. Ja, nuk po flas ashtu. Po, mrenda arsyeshmërisë, mrenda rolit, mrenda industrisë. Nëse është gjithçka në rregull, atëherë po, është, domthon nëse arsyetohet se na e kena çto e përdorim si të shprehje shumë në aktrim, çdo gjë që arsyetohet është fine, bën. Okej.